miq, ora 7 dhe ne jemi së bashku me titull kryesor të gazetave të përditshme, sigurisht për të kaluar ke rubrika sondazh. Filloj me gazetën shqiptarja.com, në qendër të vëmendjes mbledhja e fshet Treoshe, zbie fullani, këshilli i bankës nuk dorëzon guvernatorin. Ndërkohë, në pranga ish kreu i Thesarit, dhëndri i mbesës së kreu të bankës së Shqipërisë, shtyn afatin e deklarimeve në polici në faqen 6 edhe 7. Editoriali nga Gentz Kondi, qeveria dhe përgjegjësia mbi Fullani në faqen 17. Satir politike nga Arben Duga, banka e Fullanit, vjedhje babzi dhe nepotizëm i pashoq, pjesa e 3. Koment nga Fatos Çoçoli, banka e të gjithve në faqen 17. Qeveria vullos vendimin, kyçen universitetet u kthyen në skem piramidale diplomash, përgatiten dosjet penale për gjithë krerët e shkollave që kanë shkelur procedurat. Arvizu mbështet reformën. Falsifikime certifikoi ikonat e Thimos në gjyq specialista në faqen 9. Zbuloni surprizat e Elbasanit për rapin e Bezistanit, për më shumë në faqen 12. Angela dhe Bleona të zëna mat në thonjza, sigurisht nudo në krevat apo shqip lakuriq. Qeveria hap fond në kriteret e reja për strehimin me kredi shtetërore në faqen 15. Mitat Frashri ka vetëm lafe, si lufton Gjermanët generali Davis. Sigurimet vullnetare sa duhen paguar për të marrë pensionin në fshat dhe qytet në faqin 14. To ishin titull kryesor të gazetës shqiptarja.com, kalojmë tek e përditshmja tjetër panorama. Titulli kryesor vendimi i qeverisë të pashtrehet kushtet e reja për banesa sociale. Qeveria ndryshon vendimin për kategori që përfitojnë banesa sociale me çmimet favorizuara. Kush i merë me kostët të ullët, në faqen 8. Motej, për plasje në këshillin bikqyrët, qeveria respekt për pavarësin e bankës, në dëshkim nga drejtësia ligji qeveria pezullon guvernatorin. Për plasje në këshillin bikqyrës, Ermelinda Meksi kundër Fullani, të riqu si guvernator, më shumë në faqet e brëndshme 2, 3 dhe 4. Gjetjet e raporti qeveria mbyll zyrtarisht 18 universitetet, zbardhen udhëzimet në Universitetet Shtetërore Nikola sulëm kuotat, në faqen 6 edhe 7. Kreu i PD-s thirrje për mos bindje, përgjimit celularve, Basha kërcënimi më i madh në 23 vjet, faqja 5. Turizmi, historia të gjitha rrugët të çojnë në Durrës, në faqen 20. Tiran, grabit e dyqani argjendari të vrarë plagoset e bia, në faqen 9. Opinion shkeljet kushtetuese për hartën qeveritare Artan Hoxha në faqen 14. Pranvera shqiptare nga Eni Vasili në faqen 15. Banaliteti i dhunës morale në administrat Adriana Miri në faqen 15. Këto ishin titull kryesor të gazetës Panorama, kalojmë tek e përditshmja tjetër Shqip. Këshillin mbikëqyrës shpëton Fullani, titulli i madh. Mbledhja e jashtë zakonshme kreve të bankës së Vjedhur voton 6-1 për të mbajtur kariket, miratohen vetëm masa organizative për të ardhmen. Rëzohet kërkesa Ermelinda Meksit për të vënë përpara përgjegjësisë drejtuesit e bankës së shtetit. Harta e re e Tiranës prek kodin zgjedhor, ndryshojnë detyrimisht 5 nene. Dorëzohet ish drejtori e la Thesari një vit parregullore, Dorian Çollaku nuk flet në polici, jam i traumatizuar. Deklarata qeveria reagon pas 2 javësh, respektojmë pavarësinë e bankës së shtetit në faqen 2. Ministria e Arsimit dhe Sporteve do të ndryjë vetëm kur të ketë probleme. Universitetet e mbyllura kërkojnë para për të dhënë dosje, studentët ta bëjnë vetë transferimin. Koncesioni ndryshon ligji zgjidhje për xhunglën e Bulqizës, më shumë lexoni në faqen 11. Si historia bëhet e sotme dhe e sotmja histori, nga Ndue Dedaj në faqen 9. Kredi, marveshja me Bersh trejtohet energjia, iqet kufiri 300 kW për familjarët, tarifa e shesh, kusht i bankës. Vendimi i qeverisë për parësi për jetimet dhe invalidët, banesat me kostet të ullët, ja kush përfiton. Vrasja në Berat për një numër të dyshim në telefon, zbardhe skema e krimit dhuna zgjati 4 orë në faqen 15. Shkodran Mustafi sot te Valencia, futbol.
Këto ishin titull kryesor të gazetës Shqip, kalojmë tek e përditshmja Shekulli. Edhe Shekulli në titullin e madh ka dështon shkarkimi i fulanit. Bie kërkesa ish deputetes së PS-s, këshilli inkurajon hetimet e prokurorisë. Qeveria kërkon dëshkimin autorëve të grabitjes, ish drejtori i Thesarit shprehet se nuk dinte për vjedhje. Më shumë lexoni Maringjen Mullaj në faqen 12 dhe 13. Hetimet plagose në Prisk Florence Hexha, Hoxha, konflikt për pronën, faqen 10. Arbian Mazniku, zëvëns ministri arsimit, zgjidhjet për studentë universiteteve të penalizuar në faqen 6 dhe 7, gërbitja në Tiran, sulmoj sërish argjendaria e Rapo Sinane, dy personat maskuar me skrafanda e grabitëm bijuterime vler 50.000 euro nga argjendaria në rrugën e Dibrës. Artan Fuga të ndalë superprodhimi i diplomave. Në faqen 16 dhe 17, shefi i Departamentit të Gazetarisë dhe Komunikimit sugjeron që ministria duhet bëjë publike shkelje që kanë bërë universitetet e pezulluara. Vendimi, qeveria banesa me kostët ullët për invalidët dhe jetimet. Intervista me historianin e njohur Plum Gjufi, qeveria jo orekseve të Athinës. Komendet për ndarjen e re administrative si largimi baraktarve të vegjël të komunave dhe një mundësi e re për qytetarët. Pse zgjerimi e ktheni marrë në rënjët e saj historike? Më shumë lexoni në faqen 4 dhe 5 intervistën me studiuesin Plum Gjufi. Opinion nga Suleman Gjana, kryetari i Partisë Legalitetit, heshtja nuk është më flori. Më shumë lexoni në faqen 8. Rinas, aratia e dytë e trafikantit të minave, u arestua dhe 4 vite më parë, faqen 14. Vret shokun me plumb në kokë, policia në kërkim të 50 vjeçarit. Këto ishin titull kryesor të gazetës Shekulli, kalojmë tek e përditshmja Koha Jon. Sigurisht me titullin e madh me gërma të zeza. Naftën Athina, pranga Tirana, në faqen 3. Nikola mund të ketë universiteti që nuk e kalojnë testin e akreditimit. Foto nga takimi i djeshëm i ministres së arsimit me maturantët. Deklarata vjedhja e Thesarit, qeveria të ndëshkohet çdo person i përfshirë në krimin tronditës, më shumë në faqen 2. Vendimi i plot, banesa sociale, kritere dhe kategoritë që i përfitojnë. Intervista me deputetën e Partisë Demokratike Albina Dede. Qeveria Rama do të mbajtë mend për arbitraritet dhe mos mbajtje premtimesh. Opinion, kush do të ndalë shtetin islamik nga Rainer Solit. Opinion, roft përëndimi nga Jacques Attali. Në faqen 7, abuzimet mbi 2.2 milion dolar dëm shtetit. Kontrolli i lartë i shtetit pa ditë 10 zyrtar në faqen 12. Reportazh, Bobo Shtica, fshati turistik që po braktiset nga të rinjt, Albana Çakshiri në faqen 10. Gazetari Partizan Timoleo Mërtiri është gjallë nga Kristo Mërtiri në faqen 15. Nga Kosova, edhe në Kosovë do të rishikohen universitetet private. Aksionin mbyllën farmacit pa licencë, nuk përjashtohet mbajtja e zgjedhjeve të reja në faqen 9 për Kosovën dhe zhvillimin nga Kosova. Koha Online, mjekësia popullore për trajtuar kollën akute dhe atë kronike. Këshillat për masat parandaluese për problemet e gastritit. Pra Koha Online është këshilla shëndetësore. Kalojmë tek e përditshmja Standard. Titulli i madh, banesat me kosto të ulës bardhen kriteret kategorit që përfitojnë nga vendimi i qeverisë. Më shumë lexoni në faqen 2. Sigurimet për fermerët, si do të llogaritet pagesa e kontributeve të vetëpunësuarve në bujqësi. Supervjedhja e bankës vedërzohet në polici, ish drejtori Thesari Dorian Çollaku. Akuza nuk hartoi rregulloren bashkëfajtor. Regjistrimi i telefonave, kryetari i Partisë Demokratike Basha, kërcënimi i hapur ndaj lirisë së shqiptarëve. Këshilli mbikëqyrës i Bankës Shtetit do bashkëpunojë me prokurorinë për gjesit para drejtësisë në faqen 9. Ligjit dëshmia e trashëgimisë të noterët si janë procedurat. Në faqen 7, Organizata Botërore Shëndetësit Luft e Ebolës në Shqipëri kontrol pasagjerve në kufi. Për më shumë në faqen 11. Zyrtarizohet vendimi, lista e plotë 31 universiteteve që u iqet dhe u pezullohet licenca në faqen 4. To ishin titull kryesor të gazetës Standard, kalojmë tek e përditshmja Dita.
Titulli i madh i ditës, një det falsiteti. Shtohet ankthi, cili do tjetë fati i 6.000 dosjeve të studentëve që transferohen. Vuloset lista universitete private që mbyllen dhe atyre që pezullohet. Nis lufta e diplomave. Akuza nga vitrinat se diplom false ka dhe detoresha inspektimit në Ministrinë e Arsimit. Historia e copave të letrave pa vlerë nga cilat përfitoi dhe presidenti i Republikës. Detajet në faqen 2 dhe 3 në gazetën Dita. Pse i takova 40 familjet halal të Lazaratit? Skënder Bruçe, kryetari i komunitetit musliman, bisedë me kreun e këti komuniteti pas vizitës me familjet në fshatin e famshëm që i rezistuan tundimit të paras. Banesat me kostët u ulët, kriterë dhe masa e përfitimit për çdo familje, strehimi social kategorisë sipas vendimit të Këshillit Ministrave. Ata që përfitojnë grantin e menjëhershëm janë personat me aftësi të kufizuara. Si duhet aplikuar, çfarë duhet pasur parasysh, lexoni në faqen 8 për të marrë përgjigjet. Intervista ka ardhur fundi aventurierëve në politik. Me Mario Brunetti, ish deputet italian me origjinë arbëreshe, Berisha e Berlusconi, kapitull i mbyllur. Në brëndësi, çfarë nuk apo duhet të presim nga qeveria nga Alqi Kociko? Fabula e katundit të hajdutve nga Sokrat Habilen. Kush dhe çfarë është krye prokurori Lalla, rubrika pikante. Aktualitet, Florenc Hoxha denoncohet për plagosje, prokuroria e lë të lirë. Fush fark, plumba në mesnat, debati për motive pronësie, viktima kallëzon zyrtarin e bashkisë. Këto ishin titull kryesor të gazetës Dita, kalojmë tek gazeta e fundit që është si çdo ditë, gazeta e sportit. 5 arsye, skuadra pretendente. Titulli i madh e dhe stemat e skuadrave përkatëse. Josa nuk e pres Orelesin, dua edhe 3-4 lojtarë të tjerë. Operohet me sukses, mea kthehem shpejt. Mustafa derbi nuk e vendos titullin kampion. Argjen Mustafa flet për prishmërit e ti. Derbi i jep bukuri kampionatit, por këtë vit zvendos titullin. Ibrahimovic do rikthehet të Juventusi. E zbulon i shtranjeri i ti. Më ka thënë që brënda vitit 2015 do rivishet Bardhezi. Angli, stili zyrtarizon City, zyrtarizon Lampardin. Tani do sulmuesin Falcao. Barcelona, Bartomeu, Messi nuk ka çmim, mos kërkoni ta shesin. Intriga e Interit largohet Icardi për destrën. Kto ishin titull kryesor të gazetave të përditshme, kalojmë tek rubrika e komenteve të ditës dhe pasazheve që kemi zgjedhur për ju. Nga gazeta shqiptare.com kemi sjell editorialin Qeveria dhe përgjegjësia mbi fullanin nga Genc Kondi. Në një pasazh që kemi zgjedhur për të sjellë në vëmendjen tuaj fokusin në cilin kërkon zoti Kondi të sjellë vëmendjen publike. Pa hyrnollësitë që kanë të bëjnë me përgjegjësitë dhe dëmin e shkaktuar nga veprimet dhe mosveprimet e fullanit dhe aq më pak për bëmat e anëtarëve të familjes së tij, mund të thuhet se në këtë mes në rrëmujnë e përgjithshme po keq kuptohet një element esencial që ka të bëjë me mundësitë e ekzekutivit që të ndërhyjë për zgjidhje. Ndoshta ne shqiptarët jemi mësuar deri tani me kryeministra e qeverisë që ndërhyjnë në prokurori, gjykata, bankën e shtetit sipas ligjit edhe kundër ligjit, për të emëruar, shkarkuar, ndikuar në punët e tyre. Për më shumë, lexoni komentin pse si argumenton mos ndërhyrjen e deri tanishme të qeverisë në raport me skandalin e bankës Genc Kondi. Nga gazeta Panorama, opinion, Eni Vasili, pranvera shqiptare, ne jemi rrethuar nga shembuj kumtyp plot se modeli i pandëshkueshmërisë nuk funksionon më në botën ku duam të bëjmë pjesë. Nuk ka pse të shkojmë larg atje në Francë, ku ish presidenti ndalohet nga Prokuroria e Republikës për korrupsion, apo në Gjermani, ku ministrat japin dorëheqjen kur gënjejnë për diplomat. Letërim në Itali, këtu pran, ku modeli i politikanit dhe korrupsionit u martuan për 20 vjet me radhë me një stil jete që karakterizoi një epokë. Fundi i berlusconizmit kulmoi pikërisht me fundin e modelit të pandëshkueshmit që ai krijoi. Për më shumë lexoni në faqen 15 zonjën Vasili në opinionin e saj pranvera shqiptare.
Këtu e mbyllim pjesën e parë të emisionit ton, duke lutur regjin kaloj në spotin i cili na bën me dije mënyrën e komunikimit qytetarit me ekranin e A1 Report për kaluar në rubrikën sondazh. Ja ku jemi së bashku në rubrikën sondazh të nderuar miq dhe sot sjellim kryelajmin titujt e parë të gazetave dhe themi sipas shtypit Ermelinda Meksi, antare e Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shtetit, ka kërkuar dorëheqjen e guvernatorit fillan. Sipas rregullores së këtij institucioni të rëndësishëm të Bankës së Shtetit, të tjerët kanë votuar kundra dhe pra propozimi i zonjës Meksi ka rënë. Megjithatë, demokracia nuk mbaron ke institucioni, por mendimi i qytetarit është i rëndësishëm. Ne pyesim, e mbështetni Ermelinda Meksin, pra çdo njëri prej jush, pa dallim feje, krainë, ideje apo partie politike, mund të vi në studio nëpërmjet linjës telefonike dhe t'jap mendimin e tij. Përshëndetje. Jemi në transmetim të drejt për drejt. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, jeni në studio, ju lutem flisni. Më keqin, komunikuam, kurish është në vullnetin tuaj, ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në emisionin pa filtra me mendimin qytetar. E mbështetni Ermelinda Meksi që ka kërkuar e vetme dorëheqje në Këshillin Mbikëqyrës. Përshëndetje. Po, urdhëro. Po. Dëshironi? Po. E mbështesim plotësisht propozimin e Ermelinda Meksit për shpargimin e fillanit. Pse? Argument shkurt. Tregoj edhe një herë që Këshilli Mbikëqyrës është absolutisht i korruptuar dhe pjesë e asaj skeme të abuzimeve monstruoze që ka bërë vetë drejtuesi asaj. Si ka mundësi mos marrë asnjë lloj përgjegjësie një drejtues që ka një rrogë mik presidentit dhe figura të tjera politike. Si ka mundësi që ai të jetë dënuar në prallë me fëmijët e tij? Turpi maf, më qashtë shumë është. Pra ju e quaj të Këshilli Mbikëqyrës? Të lutem, njëherë u vëll, u vëll thesari, su përgjith kërkush, të shtjele këto problemet e tjera me banken, që s'ka nëllë në një dhenë tjetër botës, vetëm të këtë këneve që është një kaos e vërdet në menagjimin e bankëve. Po. Faleminderit zotri, theksoj atë që ju that, Këshilli Mbikëqyrës, pra ju si qytetar, i vut një definicion të ri. Kalojmë në opinionin tjetër. Përshëndetje. Urdhëroni. Ju lutem flisni. Alo. Po, mendimi juaj zotri. Jam flisni me Ermelinda Meksin. Po. Kaq. Po, faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ju lutem të shfrytëzoni hapësirën mediatike pas jush, janë dhjetra të tjerë që dëshirojnë të flasin dhe sigurisht ne e duam sa më dinamik emisione. Jemi në transmetim të drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar. Përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, urdhroni. Nga Greqia ju flasin. Mirë se erdhë, të urdhro. Mirë se u gjerën, keni mirë, por me thanë të drejtën, është një krim i madh, është turp i madh dhe më thanë që të mbrosh fullanin, gjithë ato vjere që për një punë, futet tjeti në brokë, të kemi ka korupcionin, fullanin me të vjetë gjithë komi shqiptarë, nuk e dim që akë shili. Ajo është një shilë, është një kompani i grabice, për mendimin tim, mu jam mendimin të mija. Por, Ermelinda Meksi ka qenë zoj dhe të mgjelezoj gjithmonë. Po, faleminderit zotri, ju urojë gjithdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, jeni në studio. Lutem flisni. Ju dëgjoj. Jam plotësisht dakord, jo vetëm që të dorëhiqet, por arrestohet ai dhe ai që e shtyn atë Sali Berisha. Këtë e vendosin institucionet kompetente. Ju pra mbështetni propozimin, kërkesën e Ermelinda Meksit për dorëheqje. A nga pjotën edhe? Po. Atëhere aji, vjetë edhe ato që kam brapa, sa liberishe dhe ato zaga tjerë, bote e të tjerë. Falimdejt. Falimdejt juve, ju urojë gjdo të mirë. Vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt me pyetjen. E mbështetni Ermelinda Meksin me kërkesën që si pas shtypit, i referohemi shtypit, ka bërë ndaj zotit fullani. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po, urdhëro.
dhe gjoturi. Këta janë bashkëpunëtor të Fulanit. Prandaj nuk duan, se ka futur vetit, mota dhe ka janë 23 vjetë. Ky është Nadori Kulja, e me shokje, e janë okozuar për marje vrushetesh. E i ka kyra, ta si sa duham, nuk bëjmë Fulanit du të kjetën do reqet. Qo se jemi demokraci, qo se jemi në nashit, të vepër e të mbaj Zori Kulja. Unë përshëndes zonjë e Melina Meksi, qena me gjithë në zonjë. Po. Me nderime dhe respekt. Faleminderit zotri, ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në emisionin pa filtra me mendimin qytetar. E mbështetni e Melinda Meksin me faktin që ka kërkuar dorëheqje të Fulanit. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Jam përshëndes shumë zonjën e Melina Meksi. Më falni, kisha një pyetje për ju. Po. Ashtë e vërtet, lexova në kompjuter, ashtë e vërtet sa të punon djali i presidentit Bajta Josefin se kushërim një famesa... Po, organigrama e është e botuar në site, mund të lexoni, në shumë shkrime është folur, po... Atere, në qofë se kjo është e vërtet, si ka mundësi që mos të mbështetet me vendimi zonjës Meksi? E para, dhe dyta, me arsimin, shnetësin, drejtësin, edhe maqëshel, kasapanën që ka pasë e librisha në Shqipëri, nuk është me mështetë zonjën Meksi, edhe komplet qeverin Rama. Po. Si pas me e po. Po, sigurisht edhe ajo që thatë ju, se ajo futja e personave, në qofë se plosojnë kriteret profesionalë, nuk është e thënë, sepse janë familje, nuk kanë të drejtë të punsojnë në shtetë, është teme diskutueshme dhe mund ta diskutojmë në një ditë. Po. Absolutisht, jo, absolutisht jo, por drejta janë ato, dhe ne po shohim se çfarë po bën familja Berisha dhe tek ish qeveria Berisha, është e pamundur që aty ty dora e drejtësisë. Qeveria Berisha është në opozitë tash, ja? Nuk është në shtet, nuk është në. Jo, pra, ish qeveria Berisha. E pra, përgjegjësia është e qeverisë së re tash, ajo duhet të zgjidhë gjërat. Jam shumë dakord me ju, po me që se e ka Feli Berisha dorën e gjatë që atere, a ka mundësi që atë të ke drejtësi? Okej, demokracia i ka gjitha mundësit. Faleminderit që ishin në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër, lusim çdo njërin prej jush, për faktin që njëra nga antaret e këshillit mbikëqyrës ka kërkuar nga Fulani t'i japë dorëheqjen, por kanë votuar kundra, po thuaj, përveç asaj që e ka propozuar të gjithë të tjerët. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Urdhëro. Unë jam 100% me Merlinë Meksin, edhe po thomë diçka që unë e një shumë mirë Fulanin se ka qënë ekonomistë të kooperativën e Petrilës, a janë një pjanes, një mumje gjithësi. Faleminderit që ishit në studio, ju urojë çdo të mirë. Pra ju ishit pro Ermelinda Meksit. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Në ndinë e që duhet të kërkoj vetë të heqë dhe pa adresisi, dhe jo t'ja bënë mendime të tjerët. Jo, ja ka kërkuar njëra nga antarët e këshillit mbikëqyrës, edhe a i vetë, që është kryetar e këshillit mbikëqyrës, edhe 5 apo 6 antarët e tjerë, kanë votuar kundra. Po, të shi, dhjetë se kur kanë të gjanë, kur një drejtues, ka disa nga poshtë kundra dhe vëtojnë, sepse mund të tjenë ato të inkriminuar në këtë ngjarje. Pra ju e mbështetni këtë kërkesë të zonjës Meksi? Pa tjetër që po. Oke. Faleminderit zotri, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt me krye lajmin që është skandali në Bankën e Shtetit dhe nevoja për dorëheqje ose jo. Tashmë ka dhe një antar të këshillit mbikëqyrës, si pas shtypit, e theksoj ka kërkuar dorëheqjen e Fulanit, por gjithë të tjerët kanë votuar kundra. Ne jemi në transmetim të drejt për drejt me opinionin tjetër. Përshëndetje. Mirë dita, zotëtu. Mirë dita, urdhëroni. Unë duhet të falenderoj zonjën Meksi për mbështetjen që po na jep ajo neve, se jemi ne që kemi nisur protestat. Dhe falenderoj që tregon që është një shtetare e jashtëzakonshme. E para, e dyta, unë bëj apel zotit qeverisë dhe zotit Rama në veçanti.
aksioni sa ka fillua dhe ka vetëm një rrugë. O dorëqe të fullanit, o dorëqe të fullanit me gjithë qeverinë. Dhe aksioni do përfundoj vetëm kur të largohet fullani ose fullani bas me qeverinë. Po, gjithdo të mirë. Vazhdoj me opinionin tjetër, lusim gjithdo njërin për jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. E mbështesim asë të zonjës Meksi. Plotësisht, tani i ngelet organeve të tjera të merret edhe me këshillin mbikëqyrës, pasi edhe ai doli hapu në mbrojtje të vjedhjeve. Jo, nuk mund ta cilësojmë kështu, është çështje morale, jo çështje vjedhje. Duke mbrojtur një drejtor të një institucioni kaq të rëndësishëm në këtë vjedhje kaq të madhe të shekullit, patjetër që edhe Këshillin mbikëqyrës? Jo, vendimi i Këshillit mbikëqyrës ka qenë për hapje ndaj prokurorisë të çdo elementi. Po kanë votuar kundra dorëheqjes së fullanit. Patjetër, po në këtë situatë, të paktën do të kishte qenë aja që do të kishte bërë Këshilli, ta pranonte këtë që bëri zonja Meksi, ta largonte. Okay. Pastaj vazhdonte drejtësia me hap me punë të tjera. Kjo tregoi që ai është Këshill, mbikëqyrës fa njerëj përpara. Po, edhe mua më bëri përshtypje termi, më duke i gjetë. Po, faleminderit juve. Ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritjet e opinionit tjetër qytetar. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Zonja Meksi është një model për politikën shqiptare. Po kush ja vjen asaj që t'ja mendimin asaj, sepse fulloni ka qenë një bankomat edhe gjithë bankat për politikën. Se po doj politika për gjithë të tëtorë mbizet, po për shfarë do të mbizet, ata tyre së mungoj gjo, po të po fugaradise qdo ditë. Po pra, ne ju leduam një koment të zotit Gens Kondi që e njef mirë anën ekonomike të politikën dhe tha që qeveria ka kufizime për ndërhyrje. Pa mbarësi se jemi mësuar të tekalojmë kufizimet ligjore. Për shëndetje. Urdhëroni. Po, jeni në studio, lutem flisni. Për shëndetje, urdhëro. Unë habitim qash kështet që i shumë vot popit hajduzet dhe kriminelet që vjedhin paret. Një du të në flisni, më dëgjoni vetë. Një në përbuzje, për një bicikletë që ka vjedh, ka 8 vjetë bukë të botë gjalli huetin në përbuzje shqiptare, kur që këto kërësot që vjedhin bankat e fetit, i që i nëzirë një vot para popit, ata fosë më bukët a heka, më të heka. Janë të gjona, një në dhanë vodër shtetit për drejtu shtetit. Mos një gjoni vetë në televizor, në telefon. Jo, në telefon, po plasë shumë mirë dhe kërkëj orgjën... Në qoftë se tali me poplin... Faleminderit që ishit në studio, ju urojë çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në emisionin pa filtra në pyetjen. E mbështetjen me Linda Meksi i ka kërkuar... Atëre, më thonë që kemi një spot publicitar për parë dhe rikthehemi ke ju... pas spotit publik. Ja ku jemi së bashku dhe direkt me opinionin tjetër qytetar, nëse e mbështesim ose jo, ne qytetarë zonjën Meksi. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes tuaj. Mirë mëngjes, urdhëro. Shiko, po ti shikosh me shumë kujdes, KLD-ja 12-1, KLD-ja e presidentit. Pra. Po të shofish guvernatorin e Çifrikun Ardian Fullanit, 6-1. Bënë shumë përshqytje të lojtë diferencimi, të vjedhje, të korupcion, të diskriminim komptar, është vjedhja bankës diskriminon gjithë kombin. Këtë do të kemë qatë këta lojtë njërë, me mashtrime, me falsifikime, me punët më të randa që ja veshin kombin. është e randë këta lojtë njërë. Dhe unë do të temë që Ardian Bitraj, ose Mimoza Bruzo dhe ata që janë burt janë thjesht lodër, janë lodra kriesa në duart e guvernatorit, në nënhumë me guvernatorit. Si pas perceptimit tuaj, jo? Dëse gjithmonë, dhe ka shumë drejt e me Linda Meksi, është një zonë me integritet shumë të lartë, që i rrimset Abdheu dhe i prona e popullit, ka shkishë. Faleminderit zotri që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë, faleminderit që sollët mendimin tuaj të lirë. Ne vazhdojmë transmetimin me opinionin tjetër qytetar, përshëndetje. Përshëndetje Artur Minjes. Mirëmëngjes, urdhëro.
Ju një gjovë që dekleru të pyrë se aji Kondi, që është aji që ka bote... Gjens Kondi është kërë redaktor i Gazetës Shqiptarja.com. Po, ka dekleru atje se qeveria ka kufizime për shkartimin e po, guvernatorit. Ka dekleru, ka sjellë mendimin e tij, nuk bën deklarata e gazetar. Po mirë pra, aji ka... Ka interpretuar limitet ligjore, po. Po, ka i ka shkujtë dhe. Atë ne deklarojmë këtu dhe si që guvernatorin e vuri qeveria Berisha. Pra ishte qeveria që e pati lehen me pas për të vonë guvernator. Ti ka mundësi të ishte qeveria pas ka kohizimi për të shkarkimi? Jo, për informacionin tuaj, guvernatori është nomenklatur e parlamentit, e mëron parlamenti, jo qeveria. Është me votë të deputetve. Po e vuri direkt Berisha më rrëla, direkt Po më po të ashtu ashtu ndo, po në parlament, jo në krye ministri. Po në parlament, zëmene në parlament. Se zoti Gjens Kondi i është referuar ligjit, jo ma ligjit. Edhe të ashtu shkarkimin mund të bëjë parlamenti. Po. Po pra, a i duhet të bëjë, asë kusht tjetër? Po me ndoj hyrjen e Edi Ramës. E ku të shto parlamenti Edi Ramën? Jo. Po këto janë gjithë pjellë e korupcionit, pjellë të dalë nga partia punës, janë gjithë vezër e motra të një natyre, të një ideje, të një korupcioni, këtë pandi, nuk e këzison asë gjithë tjetë në botë për këta, vetëm korupcion. Pra ju e mbështetni zonjën Meksi në kërkesën e saj? Ermelinda Meksi është një nga krejët që mund përbalët me cilin do dhe ta si dojt cilin do nga ta jo Fullanin, po cilin do qovë, jo më nga këto shqiptarët, po edhe me koka evropiane, Ermelinda Meksi e gatët përbalët. A që atë si ka ajo. Po, faleminderit që ishit në studio, ju rëj gjdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar në lidhje me zhvillimin në këshillin mbikëqyrës të Bankës së Shtetit, ku si pas shtypit të theksoj, zonja Meksi ka kërkuar dorëheqje. Ne mbështesim, përshëndetje. Nadja Mirë Ortaj. Urime. Po, faleminderit. A jeni moje? Majë shqyqyrë. Mendimi juaj. Mendimi jeni jenë përshqyrë të akor me zonja Meksi, sepse të regoda vete që është një zonjë, me vërtës një gru zonjë. Po, në gjëve një telefonus pak më përpare që ta kam dënu një qënë të të vjetë për një bicikletë. Një njërë më pak e kam dënu, sepse kur vjetë, se o vjetë në këtë mënyrë, se më vjetë gjemat vogla, sepse për gjemat vogla dënojë, për gjemat vogla dënojë. Një kolegu jonë gazetar për aludimin e 300 euro bërë një vitë e sa burkë, se kishtë marë studentve një... Po, 300 euro qanë, ato e linë kamaririt bakësish. Kështë o vjetë minë si shvolën, se më vjetë, si fu durë mi bërë pisko sa me kardera. Në përshme zonjën Meksi. Faleminderit që ishit në studio. Ju uroj çdo të mirë, mos gaboj ishit Shtetet Bashkuara të Bashkisë. Jemi në transmetim të drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar, lusim çdo njërin prej jush, pa dallim feje, krajinë, ide apo partie politike. Ka votuar i gjithë këshilli mbikëqyrës kundra, vetëm zonja Meksi ka propozuar dhe ka votuar pro dorëheqjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni zonjën. Unë jam dakord me zonjën Meksi. Dhe është e vetë një grua që duhet tjetë ajo guvernatorja e Shqipërisë. Kurse ata të pesat gjashtë me gjithë vori kuler në krye, janë bashkëvuajtës në vjedhjen e bankës me fulanin. Pra ndaj nuk votojnë ata, a duke të ashiqare, s'ka nevojë, do mënë të skalenë. Po më vjen keqë për qeverin që nuk merë ato... trenat në dorë dhe të bëjësan pasë. Edhe të kalim ligjit, se unë nuk jam ekspert i ligjit, po në analizën e Zotit Kondi dhe të kalim i ligjit është praktik që nuk duhet të ndodhë. Po kjo është një gjë shumë e madhe, nuk është gjë e vogël, kështu që qeveria do të dy në minutë, jo të shtyrë. Duhet mbledhur në mënyrë urgjente parlamenti, si pas ligjit. Po e të mbledhet parlamentit, e të mbledhet, atër janë gjerë për gjera budaholi, që a i sotaliu me diramën atyre për 24 ore e bëri ligjin. Ta që për këtë një gjithë skandalozë ka që madhe për shtetin shqiptar, që skandalozë në botë, nuk mbledhet do të parlamentit, të mbledhet, o dhe të si të mbledhet urgjentisht. Dhe unë e mbështet zonjën Ermelinda Meksi, zonjë grua dhe unë them që aje duhet jetë guvernatorja. Jo se është ja mund, ja purdhra, po është mendim një si popullë. Se cili ka mendim në vetë. Të falenderoj zonjë që ishe në studio, të uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e emisionin pa filtra, lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Jemi në transmitim të drejt për drejt, urdhroni.
Melinda Meksin është një zonjë, një gru zonjë, edhe me i tëmë dhe këtë që tjetë në dëmë pune. Por, do t'i bëjë pyrgje qeverisë dhe parlamentit. Ku t'i shërben Pullani, një hajdut në krytë bangës. Edhe njerë, gjdo individ prezumohet i pafajshëm dhe në një vendim të një gjykate. Ky është parim i pa diskutushëm i demokracisë. Ne referohemi përgjegjësisë morale, jo fajit. Faji nuk e kemi ne kompetencë për ta përcaktuar. Jo, nuk kemi kompetencë, po unë do të bësha thirrje kryet parlamentarit që për i Zotit i lirë meta, të mbjerë me një organ parlamentet dhe të shkarkohet një hajdut që është në kryet bankës. Edhe ku t'i shkërpen të kryet shkërdy vetëm Sali Berishës. Atëherë nuk i shkërpen më ti komitonë. Unë që ditëm se edhe Sali Berisha, qaj ka thonë Ilir Metri, ka thonë Ilir Fjoriri. Atëherë të heki emrin e Ilir Fjorin, të veni emrin e Ilir Fjorin, që se nuk dhe pranë kështo. Okej. Okay. Faleminderit që ishit në studio, ju urojë gjithë të mirë. Vazhdojmë trastetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar, lusim gjithë njërin për jush, në emisionin pa filtra. E mbështesim Ermelinda Meksin, pra e mbështetni Ermelinda Meksin në shpyetja për shëndetje. Ju e zë rrimë për temët ka gëdire. Po, urdhëro. Pa tjetër që jam kështet, është një mendim shumë drejt, edhe këshilën më kyrës duhet kishtë e mbështetës të përkravën mendimin e Ermelinda Meksin. Në gjithë të nësëm dhe janë të komentojë të gjithë. Po, urdhëro. Tashma ishte në ndërin e Fulanit që të kështetën dhe rejën që ishtë momentet dhe pare. Tash tjë është zonë. Edhe mbrojti që i bënë antarët e korruptur të qilët bankës antarë, nuk ka asë i vlema. Parlamenti qëtarë duhet në ndërin e seansë e ujgjende, që të në eki ke i marë shkaj keq që ka sjellë vendit tonë në kështim të bukur për vere. Që që nuk ka vlerë ma nëse jetë, pa nëse jetë, pa i sot ose nesën, tashma në dëndë, është heqë. Po të dishën dhejën e një guvernatorit, pa që bërë vetë, që të vetë. Të falenderoj që solo opinionin tënë qytetarë në studio, të urojë gjithë do të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt të rubrikës sondazh, ose të rubrikës së mendimi qytetarë, pa filtra në vëmendje të politikë bërjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes, urdhëro. Dhe të mbjek çdo mëngjes, dhe të përgëzoj për... Më vjen shumë mirë, po. Shiko sa i zgjuarësh populli. Këtë po ndjek sa i zgjuarësh populli dhe sa, do më thënë, sa i marë vjenë në çdo... Unë japë të drejtë, sa i zonjës Meksi, po. Këto kështjelat që ka ngritur Saliu, përshumë këta nuk i svejnë, do të unë me sa shikoj, votohet në KLD 12-1, thot ai turp, tani thot 6-1. I e thot, a i fulani voton për vete që mos t'iki. Kemi një raptor me këtu në Vlorë, një Fet Ibrahim, i thot, a i shikë në lekët, se kushtot para si duha, dhe i vdekur në qofë se aparat mi bini mua. Su që a i s'ka si t'iki në lekët e ti. Bravo i qofë për atë këta, po së mdojtë parlamenti, poplë s'ka që bënë, flet aty. Jo, kjo është demokracia, dhe si edhe vendimi i popullit ka përfaqësuar vullnetin e ti në parlament. Popullit duhet t'jetë vigilent, në terma demokratik, jo diktatoriale, po që të mbështes të drejtën e vetë. Unë kam dëgjuar që hapen banka, po hapen banka në jashtë, jetë hapen banka në brënda, të vire në brënda, të vjetë është pinë tënde, të marrë këna këj gjep, edhe të qështë në gjepin tjetër. Në gjitha të falneroj dhe një po e forte asaja. E registrova, zëtri. Faleminderit juve që solët mendimin qytetar në modelin tipik vlonjat, të urojë çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritjet e opinionit tjetër. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Urdhëroni. Urime për emisionin. Faleminderit, urdhëro. E kemi dëgjuar 23 rreth 24 vjet bashkëbash. Fjalori demokraci. Ora çfarë shon? Ka zbostim që fjalori demokraci janë disa ligje ose në bazë të kujt ligjit doli Ermelinda Meksi dietje. Të u shpreti. Në bazë të kujt ligjit rinë haqëtu të gjithë. Eshtë një liqë i shkuetër në kushtetut. Thotë guvernatorit vjatë 7-7, zhjetë në parlamentin. Me sa vota zhjetë guvernatorit? Kë qeveri të marë 1 milion shuplaka si shtotë këtë gjati. Me shërbim kujtës. Eshtë të poplit. Këto letë, ishtë të poplit. Ta një qëfar urdit do prekuroj për gjithë e dhala, e dhala e lisë. Qëfar urdit do që të zbatën të?
Jo, do reqe, nuk e ka Zoti Dalla. Zoti Dalla, në pasi vërteton që ka element penal në një çështje, hap çështjen, po jo se duhet, Zoti Dalla, janë të ndarën demokraci kompetencat. Nuk i bën njëri si diktatur. Thoshe shoku Enver, që ai është fajtor, u vendoste ajo punë. S'kishe as avokat mbrojtës, as... Më falë. Të falun, nuk të falun, se demokraci jemi. Demokraci, që shbesh demokraci, që kanë të lisë? Po pra, demokraci, fajn, në qofë se ti dhe unë mendojmë që je fajtor, është fajtor X-i, në demokraci vërtetohet si pas ligjit. Dhe vetëm një gjykatë kompetente e vendosë fajtorin, nëse është apo jo. Si pas diktaturës, mendoja unë dhe ti ne mund të bënim edhe gjyqë popullor. Po, iku ajo ka. Ermelina në bas kujtë. Në bas të regulore së këshillit mbikëqyrës së bankës janë të shkruar e gjërat. Nuk kushtetutë është shkruar. Nuk kodi penal, ne në 290 është shkruar. Kush bën marrëveshje të fsheta për përfshirjen e pjesë territorit, dënohet 10 vjet burg. Të zbatojnë, prekurojnë për gjithë zbatojnë vetëm ligjet e nga tjerë shkreti. Kodi penal, ne në 290. Okej. Okay. Po, zhëpër të këndërismë, Allah. Të falenderoj që ishe në studio, të uroj çdo të mirë. Ne jemi në emisionin më demokratik të mundshëm, pa filtra, çdo njëri prej jush mund të vinë në studio të japë mendimin e ti. Përshëndetje. Përshëndetje, Tori. Urdhëroni. Po emisionin në vetë, emisioni ju është do i ndjekur për gjithë ato problemet të gjithë që ka prishë dëmjes. Edhe në të gjithë dhe në dhe që të ndjekim edhe të tyrojnë të marrin në telefonin të ujë. Unë ju falenderoj çdo njërin për jush, të gjithë dhe një për një dhe të gjithë së bashku, ju falenderoj. Urdhëro. E mbështeset, kërkesën që pati ajo... Zonja Meksi. Zonja Meksi, e mbështeset, e më për një po, dhe dhe të një gjë që demokraci ka vetëm sepse flasin me të media, duke pas një media që mund komunikojnë ose mund dëgjojnë, bërsa demokraci që të një në keqarë ose me ndimi një fjesht është që nuk ka është një sklavë plenari, asë bëgjëzio, sklavë plenari. Jetojnë në sklavë plenari nga drejtusit, sepse të gjithë institucionet e shtetit, sidomos arsimi, është shkatruar, gjyrësoj drejtësia shkatruar, deri sa dhe banka e shtetit, duke e pas vjedhjen brenda bankës shtetit, por të hajdut që po dyqane dhe të shohin nga gjithë gjatë që a mos marrin një unitet të fuqishim nga këta hajdut e banka dhe këta marrin një unitet të fuqishim që drejtojnë një ashtarini, drejtojnë një dyqani, drejtojnë një dhe strajkë i shkollë për në rikë të rëstin. Vetëm media, në më të themi që e një demokrati të kemi një media, e dhe ashtë një gjion tjetër demokrati në të qujnë. I shkallë atë dhe të ndryshime. Në mira nuk bëhet kolaj, mira do kone vetë. Po, ju e mbështet një zonjën Meksin kërkesin e saj për fulanin? Po, ashtë e në mbështet, po, fort, bile, shumë. Unë të falenderoj që telefonove, të urojë gjdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Mirëmëngjesin. Mirëmëngjes, urdhëroni. Ervelina Meksi është një vajzë nga Gjirokastra, është e mbese aty gjalmë zihut. Po, bravo i qoftë. Biografin, ju, mendoni bravo se... Bravo i qoftë, jo biografi. Kur është ndarë toka 91-92, ka thënë shprejnisht. Mhm. Që to katë minoritetet të mos të jetet në pronsi, po të jetet në përdorim. Kjo është Ervelina Meksi. Pra politikane e pjekur, thoni ju. E rral. E rral, po. Jo, mua më vjenë kejtë pra të Qiricin. Qivicin, Ardian Qivici. Po, Ardian Qivici, del e flet me Arden Malin. Buri rral, edhe të bjerën bapak të Fulanit. Në atë pusë të ndyrët, rektori universitetit, hajduti që mirëte 24 milion lek në vit, në 20 universitet e jetë të mësim, qarë bënë këj lirë me ta që flenë në Flori, o të dalë në Flori rje ta shkarkoj, ose
në burg Fulani janë të tërë vasalët e Ali Berishës. Po. Faleminderit zotë regjisole mendimin tënd të lirë, të uroj çdo të mirë. Ne flasim në tagrin e qytetarit, sigurisht. Gjykatën ne e bëjmë nëpërmjet votës ndaj çdo kujt. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në pritjet e opinionit tjetër. E mbështetni ju zonjën Ermelinda Meksi që e vetme dje në Këshillin Mbikëqyrës ka kërkuar që zoti Fullani të doriqet. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Unë jam dakord të mbështes shumë bilet për Ermelinda Meksi. Dhe bravo qoftë. Por ne më të nuk të përstori që janë të një anë qitë, të në bështes gjithë për afullë, si, që janë gjithë më një fjallë. Sot si asë njerë tjetër janë 100% pro zonjës Meksi. Po, më thame tjetër është ato këndështarë të Ermelinda Meksi, dhe që jenë bashkëpunëtorë të Fumani, një. Edhe gjithë i rjeletat në dërrihet, në i parlamentin më si bëjë lu tjetër, Ardian Fumani, se ka vjerë donë, më si vjerë i ma. Se është katrejt e popull, janë njerës që të vujnë për sopër e bukës. E da i vjedhë me miljarda, miljarda, miljarda me të shqiptarëve. Ne nuk dimë nëse ka vjedhur Fulani, zonjë, dhe njerë fajsia është një institucion tjetër që e vendosë. Ne si qytetarë japim mendim, po mos përkufizojmë njerëzit si hajdut kur nuk e dim. Dhe vërtetohet gjithmonë... Po, ka përgjegjësi, zoti Fulani, që u vodhën ato lekë, edhe për përgjegjësi duhet mund t'japi dorëshëm, pse jo? Po jo se është zoti Fulani ai duhet. Levi parlamentin ta shkarkoj të vej për adresi që gjëmbin e vërteta. Po. Që është kjo? Okej, okay. Të falenderoj, zonjë, ju i bëthire zotit Metat mbledh parlamentin urgjentisht. Mendimi juaj, drejt, apo i pa drejt, sigurisht duhet dëgjuar. Ne jemi në transmitim të pa filtra, të drejt për drejt, në përmjet një linje telefonike ju flisni me publikun. Askush nuk ju vizon, ka vetëm një filtr që është qytetaria, të respektojmë të qenurit qytetar edhe kundrejt njëri tjetrit. Jemi në transmitim të drejt për drejt në pritjet opinionit tuaj. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zonjë, urdhëroni. E bështet, zonjën Meksi, dhe është grua shumë rallë dhe me i tira dhe me zgjuarësi shumë të madhe. Pasa këj Fulani, akoma se ka dhe ndoreqin këtë? Jo, nuk e ka dhënë, ka votuar gjithë Këshillin Mbikëqyrës për jo. Ky dohet tuar, ku e gjetë guximin të kurajë që të rinë atë vend pune, ky do të ishte i parë që të do të dozohesh. Sepse të qapo ruan atë me, unë se marrësh. Unë nuk e ku kuptoj. Ajo është punë e ti të ruaj lekë, të bej bilanci, të bej të tera, të kiton 4 vjetë. Nuk kiton 4 ditë, po 4 vjetë. Po që paguen të njerës? Mjetë të vojë për qindarkat s'marin do të bukën, të bej 400 lek të marin një bukë. A i loska me miliona si i birit, e ju thoni ta një që nuk është nuk akuzohet a i. Qa do me brira i për të dalë, brir janë to. Faleminderit të gjithë të mira. Faleminderit ty zonë që i telefonohet dhe solë mendimin tëndë, personal dhe qytetar në studio. Ne vazhdojmë me opinionin tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Në një Meksi do kërkojnë dhe hegjën e kërëministrit. Fulani është frënë në Kazanit. Edhe shikoj që partia socialiste dinë se bëjnë që ku propozojnë, dinë se bëjnë që ku përmështojnë. Ata bëjnë politikë rrallë. Pro. Jo është përmëmi. Të falenderoj që ishën në studio, të uroj që do të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër, në emisionin më demokratik të mundshëm. Përshëndetje. Përshëndetje, mëngjes. Mirëmëngjes, urdhëroni. Edhe unë jam e mbështes zonjën Meksi për opinionin që dha ndaj Fulanit. Dhe jam dakord që Fulani me gjitha vjedhjet që është bërë shqiptarëve, jo vetëm të ke bënë, po i është bërë gjithë shqiptarëve, jam dakord që shkarkohet nga puna dhe nisi penalist për këtë çështje. Po, sigurisht fajësia të vërtetohet nga institucionet kompetente. Faleminderit që ishit në studio, zotri, dhe sotët mendimin tuaj. Kalojmë në opinionin tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Për një po pa dyshim, edhe unë mendoj se në këtë moment Fulani po i shef të gjitha këto dhe qesh në koltukun e vetë. Jo, po ne mos qeshim, çdo njëri që qesh me ne në fund e mbyll të qeshur. Po të jemi ne serios, po të funksionoj demokracia. Po ndolla si gjë. Po nuk ndodhin të mirat për njerë, një pallat do 2 vjet për të ndërtuar, për të aprishur, vendosi dinamitin e prish për 2 orë.
E mira, është gjithmonë, do ka kostën e vetë e mira, gjërat e mira nuk bëhen kollaj. Po ta shikosh, është një çështje që bën mu për cilin do, është janë zakonshme, do në, kuri gjonë se si qeka i njeri asu, a i do të kështë një vapë më bërëve. Janë 10 veta pas hekurave në çështje të hetimit, sigurisht mund të dalin dhe pafajshëm prej tyre. Bravo, këto me nërëm, dure, me 100% dalin pafajshëm të gjyra dhe, dhe i fajshëm e shkë tjetëri, të mund. Ta vërtetojnë kompetencat e institucionale. Po nuk vire në dokë 7 miliard, oturit, nuk vire 7 miliard në atë formë, oturit, lutëm, nuk vire 7 miliard asu, dhe është shumë bajate, shumë eronë, shumë, ku di gjonë, sigur të alën me njerëzit, ku di gjonë, kështë të di, nuk e di. Gjithë se si falemderi. Faleminderi ty, me atë shprejnë ku di gjonë, në shprejnë tipike të tironëse. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt dhe me një telefonat në rast ajo vjen në mënyrë të menjëhershme. Në rast kundërt, sigurisht jemi detyruar të bëjmë mbylljen e emisionit. Sepse, në fakt, erdhi, përshëndetje. Edhe unë jam një pensioniste. Po, mirë se erdhe, zonjë. Edhe, thejmë që, se ka ne deta shti, fulani në drejtimin e bankës. Për, se popri nuk ka qatën e bugës që të hajtë. Ato bëjmë qipin, ku se ne nuk ina mundësit për një kasë si pensioniste. Edhe e gëjnë pensionin me 2%. Vaj halë popri në në kutë që ka halë me mëso. Do të drejë po të gjithë në kam për këtë punë, gjithë po të dati në kam. Kër dati në për politi, dati, kër se për halët tonë, për që ekonomisë, nuk dati. Të falenderoj, zonjë, në mënyrë të veçantë, po e mbyll me ju, një pensioniste që për cilët duhet pa tjetër vëmendje për gjithë kategorinë tuaj, duhet vëmendje dhe gjithë, në rast se do kemi fatin një ditë do të jemi pensionistë. Pra duhet respekt për brezin tuaj. Dhe për qytetarin me cilin ju erdhët në studio. Të nderuar teleshikues, duke ju referuar shtypit, zonja Meksi, antare e Këshillit Mbikëqyrës, ka kërkuar dorëheqjen e guvernatorit Fullani nga Banka e Shtetit. Të gjithë të tjerët kanë votuar, vetëm zonja Meksi ka qenë pro këtij propozimi të saj. Të tjerët kanë votuar kundra, duke filluar nga vetë guvernatori që është dhe kryetar i Këshillit Mbikëqyrës, sipas ligjit. Ne ju pyetëm ju, që nuk jeni antar të Këshillit Mbikëqyrës, po jeni investitor të Bankës së Shtetit. Banka e Shtetit qarkullon, menaxhon qeverisë parat, kursimet tuaja. Është instrument rregullator i bankave ku ju keni çuar kursimet tuaja. Pra, jeni ju investitorët themeli i kësaj banke dhe ju duheni dëgjuar. Ju 94% e juaja, edhe ata 43% që abstenuan, që bëjnë 5%, ishit në mbështetje të zonjës Meksi. Ju mund të përgjigjeni dhe në Vox Report në qendër të Tiranës dhe mund të votoni ke shqiptara.com te rubrika sondazh. Përveç se të përgjigjeni pyetjes tonë, mund të sugjeroni tema që ju gjykoni janë me interes për publikun. Nga unë Artur Nura, miru pafshim në emisionin në radhës.